Televizioni Apollon ka nisur përgatitjet për programin festiv të natës së ndërrimit të viteve, duke sjellë për publikun një atmosferë të ngrohtë me këngë, valle e humor. Në studion e televizionit është ngjitur në skenë grupi Tradita Muzikare në drejtimin e mjeshtrit të klarinetës Vasil Ziu. Në moderimin e gazetarit Ndriçim Gjoshi, muzika muzikare vjen si një thesar i gjallë, i ruajtur me kujdes ndër vite. Në fizarmonik performuan Mihal Gjoka dhe Lili Gjini, ndërsa në dajre mjeshtri Peço Kola, duke sjellë ritmet karakteristike të krahinës me energji dhe emocion. Kjo natë e veçantë do të mbledh në një ekran çdo vatër shqiptare, ku kënga, humori dhe vallja popullore do të jenë pjesë e tryezës festive, duke ruajtur traditën e duke e përcjellë nga brezi në brez. Ky program është një homazh për kulturën muzikare e një urim i ngrohtë për të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, një natë që bashkon traditën me festën, emocionin me gëzimin. Televizioni Apollon sjell atmosferën festive në çdo shtëpi, me muzikën që lind nga zemra e myzeqes.